erdhën në galerinë e arteve në Shkodër për të parë edhe ekspozitën e Xheneta Kadillarit. Ekspozitë personale me punë të saja, me punë pa asnjë ndrotje. E them që janë punë të shkëlqyera të një artiste të vërtet. Dhe krahas impresioneve të mia dhe pamjeve të mia do të kem edhe intervistën me drejtorin e galerisë së arteve të Shkodrës, Fatmir Juka. Ndiqeni. Atëherë, Galeria e Arteve e Shkodrës me datën 20 tetor mirëpriti hapjen e ekspozitës të artistes Xheneta Kadillari, ekspozitën e pikturë personale e saj. Një ekspozitë e cila sjell në vëmendjen e publikut një koleksion ose një përzgjedhje nga koleksioni i gjanë i punëve në vite dhe në hapësirë. Hapësirë kam fjalën hapësirë vëzhgimi të syrit të artistes, një ekspozitë për 78 punësh. Dhe kjo, si thush, janë esencat të një koleksioni që unë e përmenda pak më parë shumë i madh. Por një koleksion i ndonë në disa fragmente, e cila fokusohet kryesisht tek piktura e traditës shqiptare, si më thënë runë karakteristikat e traditës piktorike shqiptare të formuara mas viteve 50, duke identifikuar si një gjurmë jo vetëm e lëvruar dhe stabilizuar e traditës piktorike shqiptare, por ajo çka është më rëndësishme në rastin konkret kena të bëjmë një artiste femën, gjatë që numri i artistëve në Shqipëri të gjinisë femërore është më i vogël. Kjo për arsye të ndryshme, po që nuk ka momenti për të zgjatë. Dhe këtu qëndron edhe forca e dytë e kësaj ekspozite, sepse kuptohet që edhe jeta një gruaje ka ngarkesat e veta dhe në kuptimin e Xheneta që është një person i motivuar dhe jeton me pikturën. Nuk e ka vetëm mjet shpresë të njerëve të veta ose të perceptimit që ka ajo me marrëdhënien me botën, por e ka me gjitha një modus vivendi, nëse mund me përdor një fjalë të huaj, domethënë, mënyrë për me bë jetën, me ndërtu jetën. Kuptohet në këtë përpjekje është shoqënuar nga bashkëshorti i saj, artisti piktori Kadillari. Vlen për të përmend sepse ata bashkëudhtimin e kanë gjithmonë të njëjtë. Pashka se pastaj në momentet ekspozuese lajnë tolerancat e njëri tjetrit për të dalë para publikut. Është për të veçancuar te ekspozita e profesoresh Xhenetës një karakter dhe një gjeografi pikëve shtrimesh që prek çdo cep të Shqipërisë. Pra, jo vetëm të Shqipërisë zyrtare, por edhe përtej territorit zyrtar shqiptar, edhe nga trevat. Nga Kosova, Malizi, pjesa perëndimore e Maqedonisë Veriut, pra Gostivarit e Tova me radhë, po ashtu deri në Janin. Domethënë, vinë peizazhe, vinë momente, vinë fragmente të ngarkuara me një ngjyrë të ngjeshëm, që është karakteristike e profesoresh Xhenetës. Një ngjyrë e cila arrin brenda një vizatimi të çlirt, lirik, i ngarkuar me shumë pozitivitet. Domethënë, në pamjet parë kur e shifshim ekspozitën, duket sikur u gjallnua salla, u mori një hov i ngarkuar shumë me si thosh me disa nuk mund t'i quaj ekuilibra, por një ritëm i panalshëm, fraksionesh ngjyrore që tingëlloshin dhe konkurrojnë njëna tjetrën vazhdimisht nga piktura në pikturë. Nuk mundem me thënë që shqetësimi i saj si artiste është një shqetësim formalist. Domethënë kur afrohemi te piktura e saj, jo, është një kërkim i ngjyrës, është një element që ajo e ndjen shumë. E ndjen sepse e ka mënyrë komunikimi me ngjyrën, transparencën, kur vjen puna tek elementet e natyrës, tek uji, tek drita, tek ajri, tek druni, tek e ftohta, këto janë ndjesi që ne na vijnë. Dhe këtu është edhe forca krijuese e saj, domethënë, sepse e thash këtë për parantezë, duke u mundu me u përshtatë dhe aty në debateve që vazhdimisht bëhen ditët e sotme në zhvillimet e artit figurativ, domethënë ka një lloj tendence që me jo ndoshta për ta marginalizuar, po për ta
e për ta klasifiku pikturën e traditë si diçka që është thjesht e traditës, ndërkohë që është e bazamentit. Dhe duke qenë e bazamentit, përsërisht Xheneta na forcon idenë që shkolla e pikturës shqiptare në momentin që flasim tash është një domosdoshmëri për me vazhdu me ekzistu. Është domosdoshmëri sepse jemi në një fazë të shoqënisë në zhvillim e sipër ku eksperimenti dhe prurjet artistike janë shumë të shpeshta, ndërkohë që këtu nalemi dhe kuptojmë çani kemi të vërtetën tonë, për nga vim, si e ndërtojmë këtë marrëdhënie ne me natyrën tonë, me historinë tonë, me qytetet ku jetojmë, sepse pjesë e pikturës të profesorit Xheneta është edhe urbania. Po jo urbania në kuptimin klasik të fjalës, ajo është një urbania që përpunohet tek piktura e profesorit Xheneta, në përçdo rrugicë, qytetesh ose treva shqiptare, ne gjejmë atë parfumin e pandjeshëm të jo fizike kam fjalën, po të ndjesor, që lën historia, që lën gjurmë të jetës njerëzore në për rrugica, në për ato muret pasuva, në për ajo drita se si përthyet në për rrugica, në për mure, në për dritare. Dhe me thonë, janë elemente jetësore që ne na pëlqen ka herë t'i gjirojmë me bicikletë ose në kam, t'i shëtisim, po që t'keqe ka që ose ne i kemi edhe në pikturë këta. Plus kësaj, mërënda këti formati, është dhe mënyra se si ajo lunë me ekspresivitetin e saj ngjyror që ka natyrale. Do të thonë, është gati një gjallim të përhershëm permanent, pra një pikturë e cila nuk stopon, po nga një kuadër të tjetra ka vazhdimisht atë forcën shprehëse që të kujton nga herë pikturën e fundit shekullit 19, fillimin e shekullit 20, që është periudha post-impresioniste ose ekspresioniste, familiarizohet deri diku me fovistët, pra me ata ashtu quajtërit të rebeluarit ndaj formalizmit akademik, pra një vizë që vini në Francë, 20 vitet e parë të shekullit 20, pra ruan linjën e komunikimit edhe me gjuhën artistike botnore. Prandaj është shumë normale kur në bisedat me te tregon. Pastaj përveç asaj pikturës me karakter urban ose ku prek elemente të trashëgimisë kulturore, të peizazhit, qoftë atij historik, qoftë atij natyror, një moment më intim i krijimtarisë të profesorit Xheneta është edhe natyra e qetë. Është një element klasik i shprehjes të raportit, por natyra e qetë në vetdijen e saj është gjithmonë një pikturë e cila rend drejt një mesazhi të caktuar. Do të thonë, njeriu endet nëpër peizazhe, ndërsa natyra e qetë është diçka fikse. Në gjuhën, si më thënë në fjalorin e historisë së artit, njëhet si still nature ose natura morta, do të diçka e pa lëvizshme, fikse. Por dhe si e tillë përkufizohet ose shkon drejt kufirit të monumentales, sepse don gjithmonë të përkujtojë një moment ose të më fiksu një moment. Dhe piktura e traditës ka pikërisht këtë forcën që me e fotografu, po jo me ngjyrat e fotografisë, po me ngjyrat e ndjesisë dhe të marrëdhënies që krijojnë pranë-vendosja e objekteve, që shpesh herë kanë ngarkesa të tjera nga ajo që ne shijojmë. Dhe kryesisht ekuilibri që ngjallin këto piktura është një ekuilibër i qetësisë, domethënë i ngrohtësie dhe arrin të depërtu duke i thyer kufit e çfarë lloj formimi kulturor i thënë lirshëm dhe flan brenda çdo shpirti njerëzor. Nuk ka lënë asnjë moment te natyra që duke e bashkëlidhur edhe me ngjarjet e jetës së saj, domethënë shpreh ajo në disa momente të tilla. Gati i shef elementet përbërëse natyrës së jetës kur janë personazhe që marrin pjesë në një historia, një subjekt caktuar. Por për ta materializuar, domethënë atë prezencën e qenies njerëzore, jo vetëm me idenë e portretit, ajo lun shumë me figurën femnore.
dhe thënë, në pikturat emotive ose përkujtuese të saj është piktura Ballinës, sapo vim tek salla e madhe e galerisë, ku është një moment krejtësisht personal, të ndonjë vajza mes pemëve të mështeknes, edhe ka një pikturë zemre, nëse mund ta quajmë, që e bashklidh shumë me botën e saj të mbrëmshme, që lejon ta përkthesh deri diku, po edhe nuk arrin dot ta lexosh deri diku, sepse ka vetë ajo pikturë një lloj tisi, kështu një lloj mjegulle që të lën me menu shumë. Një pikturë e cila ka pas shumë ka kërcit shumë edhe në ekspozitat jashtë të sallave të Europës, jashtë Shqipërisë kishte fjalë. Dhe e përfundon, thamun, në marrëdhënien si thush tipike të botës feminore me trupin e saj, është ai numri i pikturave nudo që ka pru këtë ekspozitë, e cila nuk është një qasje drejt fizikes, domethënë që ose mundena më shpreh kështu në mënyrë klishe, por më tepër është një pikturë e cila na zbulon në disa gestikulacione psikologjike të natyrës feminore, domethënë sidomos të kapura në momente ikje ose shpërfilljeje. Edhe këtu qëndron, nëse do përdorim të dy fjalë kyçe, ikje ose shpërfillje, qëndron pikërisht ajo loja gestikulative, ajo si thosh, intimiteti i zbuluar i tyne nudëve që ka arrit me qëndërzu në sallën kryesore të kësaj ekspozite. Mund të thonë që ka në një formë të plotë, domethënë një formë akademike, nëse mundena me përcaktu kështu, dhe pra nuk është rasti që edhe vizitat e shpeshta që ka pas kjo ekspozitë përveç miqve, kolegëve, artistëve me famë që kanë ardhur, emra të njohur të pikturës shqiptare, ka pas edhe shumë studentë. Kanë pas rastin e mirë për më njohur prej afër, si thosh tash me atë eksperimentin, me atë momentin jo akademik, që si thosh lexoj në shkollë, po këtu është artisti i vërtetë, domethënë që del nga formati dhe është më i vërtetë, domethënë në këtë komunikim me studentin, me publikun e kështu me radhë. Për galerinë e arteve ka një, si thosh, një shans i mirë, një mundësi e mirë për me në disa të herë të aktiviteteve që janë bërë, është me definu një koncept që ne mendojmë se është i rëndësishëm për me rujt një lloj bazameti të traditës artistike shqiptare. Në këtë prizëm them që i ka bërë mirë edhe vetëm galerisë si institucion që promovon artin, por njëkohësisht traditës artistike të qytetit Shkodrës. Falenderoj. Faleminderit.